Zoti Islami, në debatet televizive gjatë mbrëmjeve ka zëra të fortë që thonë se në zyrën e kryeministit Edi Rama kanë shkuar agent të FBI-s, nisur nga afera ku ai dyshohet si i përfshirë sa i përket asaj të aferës korruptive të ish agentit të FBI-s Charles McGonigal. Ju si mendoni, a ndodhet Edi Rama përballë kësaj frike të madhe që mund të goditet nga administrata amerikane sa i përket kësaj afere korruptive? Padyshim. Padyshim. Dhe do goditet. Sepse Amerika tashmë e di kush është Edi Rama. Por do t'ju them juve dhe teleshikuesve tuaj. Shiko, Amerika i bën punët të qeta, pa zhurmë, pa bujë dhe i çon gjërat atje ku duhet. Sepse nëse do mirë për shembull të arrestonte kryeministin që është gati për të arrestuar, atëherë do krijoheshin rrëmuja. Të dy partitë e mëdha do krijonin rrëmuja, sepse e dinë se ç'i pret dhe thonë po të vdesim duke luftuar. Prandaj Amerika nuk i lë as të kundërshtojnë, as të reagojnë, po të binden si djem të mirë, të zbatojnë ato urdhra që u jepen, të bëjnë ato detyra që u jepen në interes të Shqipërisë dhe të kombit shqiptar dhe të mos lëviz asnjë flokun në Shqipëri. Kjo është politika amerikane dhe kështu do bëhet. Sa gjasa ka që avokati amerikan përmes studios të tij ligjore të ndikojë që Erion Veliaj të dalë nga burgu? Zero. Nuk mundet. Nuk ndodh. Do vetë të burg. Përgjigja është e thjeshtë. Nuk del më Erion Velia. Nuk del më Ilir Meta. Do vetë bëj shoqëri Sali Berisha, do vetë bëj shoqëri Edi Rama, po masi t'jap një llogari në Amerikë për McGonigalin. Por në bazë të burimeve të mia, asnjë gjykat i huaj nuk do vi të hyjë në sallat e gjykatave shqiptare për të mbrojtur kriminalët dhe hajdutët. Ku i gjeti paratë Erion Velia që sjell avokatin nga Amerika? Se minimumi që të vijë ande këtu edhe të paguhet pastaj si avokat, minimumi ai do $500,000. Ku i gjeti Erion Velia? Pra, ta di Erion Velia edhe i vllai i tij që do bëj nesër të bëj shoqëri, edhe jema e tij që do bëj të bëj shoqëri, edhe Edi Rama, edhe Belinda Balluku, edhe ai Taulant Balla, nuk do t'u lejohen ta din, u a themun me përgjegjësi nga të dhënat që kam unë dhe nga informacionet që kam unë, nuk do lejohet asnjë avokat i huaj të marrë pjesë në gjykata shqiptare. Këtë ta di. Për një arsye fare të thjeshtë, fare procedurale, nuk kanë licencë ushtrimi profesionin në Shqipëri zotëri. Ai në Amerikë mund të jetë gjithçka, por në Shqipëri nuk mund të funksionojë si avokat. Unë për shembull gjuhën greke e di perfekt. Dhe mund të mbroj cilindoj qytetar shqiptar në Greqi që ka probleme. Mirë, por nuk më lejohet sepse s'kam licencë greke zotëri. Prandaj ai Erion Velia të mos mundohet të sjell avokat tjetër, se nuk do lejohet dhe avokati tjetër. Dhe cili do avokat që të vi, dhe jo vetëm Erion Velia, po cili do që do vej në atë sallë, nuk do lejohet të ketë avokat të huaj. Dhe pikërisht për këtë është shtyrë seanca. Nuk është shtyrë për ato që thot një kolegu im që për etik nuk po ja përmend emrin, që thot jo procedurat, jo nuk janë studiuar asnjë s'ka në ato. Kanë marrë urdhër të mos lejohet asnjë gjyqtar, as avokat i huaj në gjykata shqiptare. Pik, ka mbaruar kjo punë. Ish kryeministri Sali Berisha ka ngritur koalicionin e tij, të cilin e ka quajtur Shqipëria Madhështore. Koalicioni turpit, koalicioni tradhtis, koalicioni turpit dhe i tradhtis, po ta them prap. Dhe ta din shqiptarët. Dhe po prap e them, Sali Berisha të vi turp për këto që bën, që tallesh me demokratët. Po të kanë mbështetur, kanë 40 vjet, 30 e sa vjet mor që të mbështetin, nuk të mbështesin ty që të sjellin Belerin ti në parlament. Nuk të mbështetin ty që presupozohet që je i djathtë dhe vete vë Ilir Metën në listat e mbyllura. Nuk të mbështetin ty që ti mbyllësh listat dhe të mbash klikën tënde të betuar, sepse jeni të lidhur nëpërmjet me njëri tjetrin, jeni të lidhur me
komprometimin, të komprometuar, prandaj të vinë mbrapa ata, zoti Sali, se nuk të vinë mbrapa se të duan për të bukur, jo. I ke komprometuar, kanë detyrime karshiteje, dhe ata do të vinë ty, dhe kur të rëzoheni, ta dish, do përmyseni të gjithë bashkë, dhe ata dhe këtë gjë din. Kështu që Sali Berisha, zotëri, ka bërë krimin e radhës, kur nxjerrë ca fytyra atje që të vjen ndok të shikosh, për t'i futur në listat e mbyllura, të garantuara në vendet të sigurta, domethënë si shpreson ai, por prapë po them, edhe Sali Berisha tallet në mënyrë më vulgare me ta, më të hapur, tallet më shqip. Pse tallet? Po e dia që nuk do bëhen lista, dhe u bën qefi këtyre. Çka ti do hajë të bëhet ty? Mori dhe atë Klapaj, mori dhe atë Belerin, mori dhe gjithë ata që mori. U bën qefi, po nuk mund t'i bëj deputet se s'do bëhet zgjedhje, ka që thjesht është. Berisha shpreson që mund të rikthehet në pushtet në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Sa gjasa ka që Berisha të rikthehet në pushtet në atë që shpesh e qua në rikthimin e tij të tretë? Gjasat për të kthyer Sali Berisha në pushtet janë zero. Zero. Dhe Salihu e di. Edhe njerëzit politikanë që janë të mençur me më në kokë, afërt i e di. Demokratët e vërtet, të mirëfill, të djathët, nuk ja falin Sali Berisha, dhe letë që nuk ndihet tani. Por ata nuk ja falin që i bën kurban për Ilir Metën dhe për Fred Belerin dhe për Vangel Dulen, për atë Shpëtimi Drizin, për Adriatik Klapajn, për atë Qorin si e ka ai, apo për të gjitha, për Kujtim Gjuzin, për atë tjetërin, Dashqehin, jo. Asnjëri nga ata nuk do vej pushtet. Asnjëri nga ata nuk do bëhet deputet, sepse vetë demokratët e shikojnë që Salihu i ka të rratuar. Djemtë dhe vajzat dhe gratë e shkëlqyera që kanë sakrifikuar për Sali Berisha dhe për Partinë Demokratike 30 vjet, ai nxori në rrugë, ai bën të njëjtin gjë që bënte Enver Hoxha, që vazhdimisht preskonte partinë me njerëz të ri dhe të vjetrit i zhdukte. Këtë ka bërë Sali Berisha. Këtë bëri dhe Edi Rama me çfarë sot në shtyp. Këtë bën. Për jashton të vjetrit, se të rinjt i komandon kollaj dhe të rinjt ven o burra, marrën lugën në presje dhe o burra të vemin të hamë. Pra, unë them të ty palve, të gjithë populli shqiptar që shpreson se do votojnë, nuk do votojnë, të jenë të sigur për të punë, ne nuk bëjmë propagandë, ne nuk tallemi, ne flasim shumë seriozisht, dhe me dhimbje të madhe për këtë situatë që e ka ta disën gangsterët komunistë këtë vend, që komandojnë bandit të tillë si Zamirmania edhe tjerë, dhe shqiptarëve u ka ardhur ora që të çlirohen nga vargojtë e skllavërisë komuniste. Dhe do të çlirohen, ka mbaruar kjo punë. Kjo ka marrë formë të prerë. Punë ditës, as muaj nuk do bushet tamam. Dhe do të shikoni zoti gazetar që këto që të mundësoni do bëjnë realitet. Edhe Edi Rama nuk do kandidoj, dhe ka shumë mundësi që, duke qenë se nuk do bëjnë zgjedhjet, të iki, të vej ati ku e kanë kërkuar t'jap llogari për me Gonigalin, që quajnë atë, se sa fal Amerika ti korruptosh ti numrin 2 të FBI-s. Këta e budallë që besojnë këto gjëra. Nuk ta falur zotëri Amerika. Dhe do përgjigjet Edi Rama 1 për 1. 1 me 1.